Mundësia për mu pajis me dokumenta, ketë falë emisionit tënd, falë njerëzve të cilët të di që e marr atë rrugën, dhe më thonë, përqafoj fëmijët e mi se nuk e dia do të kthejnë. Që veç dikush me dalë, veç një ditë me jetu siguron. Edhe çka do me thonë që ke puna që unë nuk kam dokumenta. Falë emisionit Rrëfim Jete, ai është pajisur me dokument identifikues. Jem njeri shlirë, mund me thonë, njeri hiq. Më kanë shkru shumë njerëz, a është e vërtet kjo që pe deklaron musafirin në studio? Jeta pa dokumenta, ti mund është me llogarit vetën hiq. Një person 35 vite pa dokumenta është e pabesueshme. Njerëzit nuk janë kompetent për qatë punë shka ti shkon mu drejtu të qaj. Nëse A mendon që sikur me jep para rregullon dokumenta? Po, kështu mos pas pare tu gjutë se kisha blej dokument. Sa ka qenë vështirë për ty kur i ke pa njerëzit me dokumenta dhe kanë lëviz vendet ndryshme edhe Pasi që ka dalë në fakt emisioni, ku pas Dyrqel, ju në konë ma i mik pritën. Komentet pothuajse të gjitha kanë qenë pozitive, nuk ka pas ndonjë koment negativ. Po. Falë emisionit tënd, unë jam sot me dokumenta dhe janë shumë, shumë një shumicë e madhe në komunën e Gjilanit. Gjilan me ardhë më të falenderu për ato që ti e ke bo për mu, kjo kon mundësia jote e vetme. Ju ftojmë që të bëni pjesë e këtij udhëtimi emocional çdo të shtunë nga ora 19, vetëm në kanalin tonë zyrtar në YouTube, Rrëfim Jete me Baki Zeqirin.